Mbi 40 emigrant kanë humbur jetën pas fundosjes së një anije peshkimi në ujërat e Kalabris në Italinë e Jugut. Disa trupa u gjetën në plazhin e Stekatos, ndërsa të tjerë u nxorën nga deti. Mes viktimave ka shumë gra e fëmijë. Njëri prej tyre ishte i porsalindur. Rreth 50 persona u shpëtuan, ndërsa mbi 100 të tjerë janë të zhdukur pasi sipas të mbijetuarve, ania ishte e mbingarkuar me të paktën 250 persona. Kjo sipas autoriteteve mund të bëjë që bilanci i tragjedisë të rritet në orët e vazhdim. Autoritetet italiane thanë se kanë ndaluar një person që dyshohet se është trafikant i këtyre emigrantëve. Agjencia e lajmeve ANSA raporton se varka e ngarkuar rënd është ndarë në dy pjesë. Në vendngjarje mbritën disa ambulanca, policia, karabinierët, rojet bregdetare, zjarr fiksi dhe kryqi i kuq. Sipas mediave italiane, ania sillte emigrant nga Irani, Pakistani dhe Afganistani. Dyshohet se ajo u përplas me disa shkëmbinj për shkak të dallgëve dhe motit të keq.